Unë nuk kam dashur që të sjeli me njëherë masat e reciprocitetit mas një shtetë fqinë. Jam e interesuar të zgjedhim problemet për mes mekanizmave rajonal që i kemi tani, duke filluar nga CEFTA, nga këshili... Pakor pas kësaj deklarate, Ministria Ekonomisë Rozeta Hajdari shkroi një sqarim në të cilin tha se fjala e saj u keq interpretua, duke theksuar se reciprociteti me Serbinë do të vendoset, por jo me njëherë. Me gjithat kjo përbën një ndryshim pasi Kryeministri Albin Kurti kishte deklaruar se vendosja e reciprocitetit do të ishte çështje ditësh ose javësh pas zgjedhjes së qeverisë. Për lëvizjet e qeverisë nga ky pozicion, foli kryetari Lidhjes Demokratike Lumir Abdixhiku pak minuta pas takimit me kryeministrin. Tani unë vërejta që kryeministri jo vetëm për çështjen e reciprocitetit, por dhe shumë tjera temat të tjera që i ka pasur para prakisht si kauzë, ka ndryshuar pozicion në dialog, por tani është koha ti të dëshmoj vetën të Kosovën në këtë përfatësim. Edhe pse vendosja e reciprocitetit ishte nga premtimet kryesore të Kurtit dhe lëvizjes vetëvendosje në fushatën parazgjedhore, gazetari dhe opinionisti Zekiria Shabani thotë se kryeministri po i shmang veprimet që mund ta vënë në presion. Albin Kurti duket se ka seriozisht qëndrim pushtet, do të nuk e ka ndërmend të provokojë reagime ndërkombëtare dhe të bëjë ato veprime të cilat erëzojnë prej pushtetit në qeverisjen Kurtit ne. Pra edhe premtimet që i ka dhënë gjatë fushatës elektorale, po del se mjeshtrisht po i bishnën ato edhe po mundohet që qytetarëve të ofroj diçka tjetër në krahasim ata që e ka premtu. Pasi tregoi se arsyet për ta vendosur reciprocitetin janë të njëjtat si para një viti, Shabani tha se përkrahja masive i mundëson Kurtit mos zbatimin e premtimeve. Zoti Kurti është interesuar me kriju raporte të mira me ndërkombëtarët, për shkak se e ka provu çka është presioni ndërkombëtar një herë. Ka pasur se nuk mund të shtyhet me interesat e Shteteve Bashkuara të Amerikës ose Gjermanisë ose Francës, edhe duhet jetë konstruktiv qoftë në raport me Serbinë ose edhe me vendet tjera. Pavarësisht që ka plot arsye dhe plot argumente që mund të vendosë reciprocitetin. Në prill të vitit të kaluar, në mandatin e parë, kryeministri Albin Kurti kishte vendosur masat e reciprocitetit me Serbinë, të cilat i kishte shfuqizuar në qershor pasardhësi i tij në zyrën e kryeministrit Avdullah Hoti.